E tani mi që shkoa që të shkojmë në Ferizaj, atje ku zyra e punësimit është një pikë referimi për gjetjen e një vendi të punës. Në fakt, Ferizaj konsiderohet qyteti i dytë pas Prishtinës, në cilin janë parë hapat e parë të zhvillimit ekonomik. Atje mund të shihni në këtë reportazh se si zhvillohen takimet mes palëve që kërkojnë punë edhe atyre që kërkojnë punëtorë. Është vërtet një gjë e bukur për të parë, me që janë raste të cilat dëshmojnë që në zyrat e punësimit, nëse veç kërkoni një vend pune, nuk e dihet, ndoshta edhe do të mund të fitoni atë. Ferizaj së paku është treguar i suksesshëm sa i përket kësaj çështje. Qyteti i Ferizajt pas luftës ka qenë i shkatruar relativisht. Sot krahasuar me qytetet të tjera, ai konsiderohet si qyteti i dytë më i zhvilluar pas Prishtinës në Kosovë dhe njihet si qytet i tregut në Kosovë. Disa nga fabrikat dhe ndërmarrjet që para shumë vitesh kanë qenë bazë për zgjerimin e ekonomisë në këtë komunë janë ende funksionale. Nisur nga kjo, dhe kërkesat në tregun e punës në këtë qytet nuk mungojnë. Po atësa nuk mungon edhe interesimi, sidomos i të rinjeve për të pasur një punë. Njërin nga këta është edhe kujtimi, që sot u drejtua në zyret e punësimit në komunën e Ferizajt. Për cilit vjen një? Prej Ferizajt. Në Ridimës? I kitet në vjetë? Ishte ajo me një numër ndonë, edhe shkon lajmërosh të kjo kolegja, interesohesh për punësim, interesohesh për trajnimin që kemi, për mes qendrës punësimit këto që japëm i folës, të qendrë për aftësime profesionale. Tash lajmërohesh, hin të zyrja numër 2, shkon të kolegja. Përshëndetje, mirë se erdhe. Si e? A e mirë? Përnaullu? Kujtim mirë se erdhe zyrën e punësimit. Unë jam Valbona Sojeva, jam këshilltare e punësimit edhe palë cilët vinë për herë të parë mu regjistru këto zyret tonë të punësimit, informojnë për shërbimet cilat i ofran zyra e punësimit. Vjen mirë që keni vendosë me ardhen, me u regjistru në zyret punësimit, edhe me i marrën shërbimet cilat i ofran zyra e punësimit. Pyetja e parë kishte me qenën arsyeja pse keni ardhen me u regjistru këto në zyret punësimit kujtem? Arsyeja është për punësim, a? për punësim. A keni informata për shërbimet tjera cilat i ofron zyra e punësimit? Jo. Nuk keni. E atëherë, pra unë po t'i tregoj. Përveç regjistrimit për punësim, zyra e punësimit ofron edhe shërbimet e regjistrimit për mundësi aftësimi profesional në qendrën e aftësimit profesional. Sigurisht ki informata për, domethënë për tregun e punës, apo nuk e informata për tregun e punës. Nuk e informata për tregun e punës. Sa po e shoh këtu, e pas ke përfunduar shkollën e mesme teknologji ushqimore, apo? Gjatë shkollimit, domethënë gjatë shkollës mesme, ke pasur mundësi me punu edhe në punë praktike, apo je angazhuar vetëm kështu në atë pjesën teorike? Ke pas mundësi edhe domethënë edhe pjesën praktike gjatë shkollimit. Pas informatave që ti ofrova, edhe informatave që pate mundësi me i ndëgju, domethënë me i marrë, kujtim për cilin, domethënë për çka je interesum? A je interesum ma tepër për punësim, apo je interesum për aftësim profesional? Profesional. Aftësim profesional. Për cilin aftësim jeni përcaktuar, për cilin kishit dashur ju domethënë me ndjek? Hoteleri. Hoteleri. Po. Kujtimi nuk qej vetëm sot. Këtu ka edhe kandidatë të tjerë që po presin konsultimet me këshilltarët brenda kësaj zyreje punësimi. Radha i erdhi Elonës, një vajzë tjetër e cila po vijon studimet për menaxhiment industrial, por që dëshira e saj është të ketë edhe një punë, qoftë edhe sezonale. Çfarë profesioni ke ti tjetër? Jam fakultet menaxhiment industrial. A menaxhiment industrial? Jam interesuar edhe për ndaj punë sezonale. Për çka punë sezonale? Shërbeti. Me ndaj market, si veç. Market si shitse? Po. Po në cilin market e kishe pa vetin ti si shitse? S'po di pa marrë parasysh. Do të jap një aplikacion, që nuk është kjo dëshmënish dhënën atë të tua. Ti kem për ndërmarrje për shitse dhe narë për masafe.
me këtë aplikacion kitë dhanun atë tua, e plotëson qëto arkatare dan. Duke parë zhvillime në sektorin ekonomisë në qytetin e Ferizajt, sipas drejtorit të Zyrës së Punësimit, Naim Gashi, suksesshëm po realizohen edhe projektet brenda Zyrës së Punësimit. Në 3 mujoshin e fundit janar-mars kemi pas 202 vendet lira të punës, që nuk është pak. Kemi ndërmjetësu në punë të rregullta, dikun 44 persona që kanë gjetë veten në punë të rregullta. Punë kërkues të regjistruar kemi pas dikun 225. Me që në kuadër të Zyrës së Punësimit përveç ndërmjetësimeve për punë, ofrohen edhe trajnime profesionale, sipas Naim Gashit, drejtori i Zyrës për Punësim në komunën e Ferizajt, thotë se shumica e kandidatëve të cilët kanë përfunduar anën praktike në kompani apo ndërmarrje të ndryshme, kanë arritur të fitojnë punë po aty. Shumica në Ferizaj, po flas për komunën e Ferizajt, shumica që kanë kryer praktikën punë dhe kanë mbitur në punë. Ajo është qëllimi dhe suksesi i projektit. Isa Laçi, pronar i kompanisë Metallaq në këtë qytet, është njëri nga ata pronar që në sajt e bashkëpunimit me Zyrën e Punësimit ka arritur të kompletoj edhe stafin e vet. Deri më sot, ky pronar ka marrë në punë përmes kësaj zyreje 5 persona. Vitin e kaluar, do vitin 2016, na u shfaq një periudhë ku kishim nevojë për punëtor, fuqi punëtore, kishim mangësi të punëtorëve dhe u drejtova në zyrët e entit për punësim, ku aty me drejtorin, dhe me stafin, bam një marrëveshje ku kërkuam punëtor prej zyre punësimit dhe ato na i mundësun në 2 periudha, na i mundësun domethënë ka një herë i punësum 3 punëtor si praktikanta dhe ku të njëjtit ato tani pasi që u kvalifikun, vazhdun punën dhe më të tjerë janë duke punu në kompaninë tonë. Dhe në periudhën e dytë edhe 2 punëtor tjerë banëm kërkesë edhe 2 punëtor tjerë na i mundësun për me punu. Jemi në kontakte dhe kontaktet e kemi me zyrët e entit për punësim dhe këtë vit mendojmë se prapë do të vazhdojmë me punësimin e punëtorëve. Njëri nga ata që është punësuar brenda kësaj kompanie është dhe Riza Smajli, i cili është shumë i kënaqur që sot gëzon një vend pune. E kom gjetë punën se jo marrë tent i punësimit, kom kërku punë me shkresë, ku pe atyshit më ka konfirmu, këto do me thonë, kanë thirrë kjo kompania Metallaqi për me orë të si praktikant, saldus. Edhe prej këtu ushit tash kom punu, do me thonë, edhe kom marrë këgja një farë zanati këto, me thonë kështu, edhe do me thonë kom kalu mirë dhe i tash, puna për më pëlqen, po shkën mirë, kushtet janë të mira. Nisur nga rezultatet e deritanishme dhe bashkëpunimeve mes Zyrës së Punësimit në Ferizaj me sektorin privat, mbetemi me shpresë dhe urojmë për këta kandidat që janë drejtuar Zyrës së Punësimit të arrijnë që sa më shpejt të gjejnë një vend pune.